Unë nuk flas vetëm anglisht, flas edhe gjuhë të tjera të huaja, por më mirë se shqipen nuk flas asnjë gjuhë. Flas shqip, flas troç, kam folur gjithmonë si duhet për Shqipërinë dhe me Shqipërinë. Është e vërtetë që ajo detyrë është nder i madh, por çdo detyrë këtu në Kuvendin e Shqipërisë është po ashtu nder i madh. Kështu që, jam e qartë, jam e qetë, e vetmja gjë për të cilën më vjen keq është që largimin e paralajmëroi Sali Berisha në sallën e Kuvendit dhe jo ndonjë tjetër. Vetëm për këtë jam e habitur, që i doli fjala, për asgjë tjetër. Eliza, je viktima më e parëndësishme e “lubisë” dhe më e merituara. Në një kohë kur sytë e shqiptarëve drejtoheshin drejt asaj sikur të ishte korba e zezë, në fakt, aty afër është, ti na vije si nuse këtu, e veshur me të bardha, me të gjitha aksesorët. Po pse, çfarë kujton ti, se bar hante “lubia”? Ndaj dhe s'e ke nga Sali Berisha, jo, e ke nga vetja jote, se jo që s'e mbroje, por përkundrazi, gëzoheshe se tani do të bëheshe ti zëvendëskryeministre. Nuk ta priste mendja se ishte kjo tjetra, kloni i “lubisë”. Ja ku e ke klonin! Se ti ke probleme të mëdha në shkenca. Ky është kloni. Ndaj dhe nuk e ke nga Sali Berisha atë, se për Sali Berishën Edi Rama të lartësonte njëlloj si këtë, siç e lartësoi këtë klonin e “lubisë”, por e ke nga vetja jote, se more përpjetë ti tani. Iku “lubia”, the: ja, edhe të gjithë këta, shihni, unë do jem “lubia” juaj, u thoshte kjo. Edhe këta të dhanë atë që meritove. E kam me Sali Berishën dhe nuk e dija, por sigurisht shkakton një lloj emocioni të caktuar që do kthehem të bëj replika me Sali Berishën. Të gjithë e kanë nga vetja, Sali, asnjë nuk e ka nga të tjerët, të gjithë nga vetja e kanë. Unë nga vetja, ti nga vetja, të gjithë nga vetja dhe për veten vetëm mbajmë përgjegjësi mbi këtë dhé.